Dhe ja ku rikthehemi me njerë në studio, rikthehemi në fakt për të realizuar një bisedë këndshme, do të flasim pak për letërsinë e ditëve të sotme. Letërsinë e realizuar nga talentet e rinj dhe si e shohin ato, le themi këtë hapësirë dhe këtë fushë në të ardhmen. Natyrisht kam dy miq, të cilët janë për herë të parë me mua në studio, por do të zbulojmë shumë nga aktiviteti i tyre, nga botkuptimi i tyre. Unë më njëherë dua të uroj mirëseardhje në Cindy Bego me mua në studio. Mirë se erdhe, Cindy. Kënaqësi që të kam në studio dhe Cindy nuk është vetëm së bashku me Rigel Rizaj. Mirë se erdhe, Rigel. Mirë se u gjeta. Kënaqësi që të kam në studio. Në fakt, të flasësh për letërsinë është bukur, të merr shumë kohë, të merr energji, ama besoj ju që keni zgjedhur të bëni, le të themi, letërsinë në një farë mënyrë, besoj Cindy ju merr edhe energji nga vetja juaj, duke patur parasysh jeni edhe të rinj, ndoshta dëshirat janë të mëdha për të bërë shumë gjëra, por në fakt si e gjendur ti e lidhur me letërsinë dhe sa energji të merr realisht? Atëherë unë që kur kam qenë e vogël jam rritur në një ambient ku librat ishin gjithçka dhe duke ndetur në një ambient të tillë domosdoshmë do ta duash. Përfshihesh edhe pa kuptuar. Dhe fillova të shkruaj kur dhe mua më lindin mendime apo ndjenja, edhe mendova që ishte gjëja më e mirë. Është e lehtë në fakt që emocionin tënd, gjendjen tënde, sepse ajo që shkruhet mbi të barë në një farë mënyrë është një lloj ngacmimi yt i brendshëm, pra tematikat që ti zgjedh, sepse duhet thënë Cindy zgjedh të shkruaj dhe her pas here ti sjell këto shkrime online, pra për të vrojtuar edhe për të ardhur afër lexuesve. Ne dim që bota online tashmë krijon këtë shpërndarjen e menjëhershme, por besoj janë gjendje të tuat, apo jo, një ngacmim i një momenti të caktuar ti zgjedh ta shkruash në letër. Kuriozisht, çfarë të ngacmon më tepër dhe si ishe gjërat? Besoj tani ishe më me lup që në momentin që ngacmohesh mënyrë kërkon kohën për t'ju dedikuar shkrimit. Sigurisht nuk është e lehtë sepse varet se si i koncepton ti ai që lexon ato çka unë shkruaj, por mendoj që është një gjë e mirë, kjo që domethënë të shpreh mendimet e mia, pasi jo çdo kush e bën këtë gjë. Është aftësi më vete ajo, ndoshta ti mund ta kesh kuptuar vonë, ndoshta sepse më the 2 vite apo jo ke që je dedikuar shkrimit, megjithatë edhe për vetë qenie njerëzore është një gjë e mirë, si një lloj shfryrje ndoshta të atyre turbulencave që përjetojmë brenda vetes. Po, sepse nuk mund të flasësh, nuk mund të thuash me njerëz, edhe kështu që më mirë shkruan. Pra, ti ke fatin që ti është një nga ata njerëz se shumë njerëz duan të nxjerrin gjërat jashtë vetes, por nuk dinë se si. Ti e ke gjetur këtë rrugë dhe është një nga gjërat e mira. Për ty Rigel, si ka qenë lidhja? Po themi me letërsinë, me shkrimin, me këtë pasion të bukur. Lidhja ka qenë e hershme, besoj shumë e hershme. Unë vi nga një familje ku prindërit e mi janë marrë me arte, por nuk kanë pasur lidhje me letërsinë. Dhe duke qenë se për disa vite unë jam rritur me gjyshen time, në një ambient kam vënë edhe tek shkrimtarë që janë të mëdhenj, që këto afrimitetet me moshën e tretë janë nga më të bukurat për të nxjerrë pastaj në letërsi, sepse gjyshet kanë domethënë atë stereotipin ose klishen që gjithmonë tregojnë pralla, domethënë janë një rrëfim. Vetë duhet të parë si një rrëfim. Janë histori gjyshet, në vetë nxjerrin detaje historie. Unë për veten time kam gjetur veten një ditë në balkon, duke menduar një gjë që është tepër absurde dhe do ta them, edhe pse është e tillë, sepse aty dua të dal. Nuk e di se nga mlindi, por po mendoja si ka mundësi që makaronat, domethënë që janë në pemë, pra ishte bërë fakt që janë në pemë, sepse unë nuk e dija, kam qenë domethënë diku tek 7 vjeç, në klasë të parë, të dytë. Si ka mundësi që i presin, domethënë si arrin t'i presin to makarona, domethënë ishte fakti i tillë. Dhe ishte ngacmimi pra. Ishte ngacmimi. Dhe një farë zhgënjimi, si thuash, edhe pse si e tillë, unë s'do kisha marrë vesh që nuk ndodhte kështu, nëse nuk do ta kisha bërë pyetjen asaj. Që si bëjnë këta njerëz. Pra, besoj se kjo ka qenë shtypsa e parë. Për të rikthyer pak asaj që foli vajza, unë mendoj që është një shkarkesë. Domethënë letërsia vetë është një shkarkesë. Si një lloj nevoje apo jo që lind edhe natyrshëm. Ose të thuash ndryshe, është një lloj kupe, sepse mund të shkruajnë, besoj unë, vetëm njerëzit që janë të mbi ngarkuar. Nëse nuk je aq i mbi ngarkuar, ti nuk ke çfarë të derdhësh, domethënë.
në prizmin letrar. E qartë. Dhe kjo është letërsia. Për shembull mund të kujtoj një rast që ndoshta është nga më të rrallët, e novelistit José Saramago, i cili për çudi ju deshën 50 e ca vite, 56 besoj, për të mbushur dhe papritur e shpërthen, sepse ka shkruar shumë vonë, afër të 60-tave. Dhe ka shkruar bukur. Dhe ka shkruar shumë bukur, jashtëzakonisht. Dhe duket çuditshëm kur mendon që ndoshta mund të shkruaj bukur një person që ka një histori. Po, ai sa ai krijoi një zhanër të ri të shkrimit dhe për të cilin ai mori çmimin e merituar. Pra, asnjëherë nuk është vonë, kuptojmë. Në një farë mënyre të gjesh, le të themi, këtë hapësirë brenda vetes. Kryesisht çfarë parapëlqen si të shkruaj, cilat janë temat që deri më tani të kanë provokuar, të kanë ngacmuar për të nxjerrë në palë, themi. Deri më tani kam shkruar më shumë, le të themi, opinione mbi librat që kam lexuar. Kryesisht romane, sepse më pëlqejnë romanet, dhe kanë qenë le të themi një analizë e ndjenjave që përfshiheshin në roman. Kjo ka qenë përgjithsisht. Për shembull, nëse unë të ngacmoj me disa nga shkrimet e tua, natyrisht librin që do doja të lexoja, për shembull, apo jo. Kjo të shprovokuar nga fakti nga ndonjë moment i caktuar, ku ndoshta ke qenë konfuze për të bërë përzgjedhjen e duhur, për gjetur veten, ndoshta lidhur me moshën tënde. Për shembull, sa e lehtë është të gjesh librat që realisht i do të lexosh dhe që lidhen me interesat e tua të moshës aktualisht. Në fakt ka qenë në fillimet e mia kur unë nuk isha e sigurt se çfarë duhet të lexoja. Dhe ndonjëherë kur më jepni ndonjë libër, mendoja nga titulli dhe ç'është ky, apo dhe kur filloja ta lexoja, dilte që ishte një libër i bukur që më pëlqeu. Kështu për shkak ka ndodhur me librin Jane Eyre. Dhe në fillim nuk më pëlqeu, më pas Të të roqi rrugës. Më të roqi shumë. Kam bërë dhe një shkrim. Një vajzë si Jane Eyre, apo jo. Dhe sepse dashuria nuk është gjithmonë e lehtë. Ky ka qenë, le të themi, një shkrim mbi librin Easy të autores Tamara Weber. Edhe aty e morë ngacmim. Në fakt nuk është e lehtë, por është edhe analiza. Pra ndoshta ndonjëherë më e lehtë është për një fenomen social caktuar, një problematikë që ti has në përditshmëri të shpresh mendimin tënd, sepse të marrësh përsipër të shkruash mbi analizën e librave, duket se i ke hyrë një rrugë jo dhe shumë të lehtë, doja të thoja. Në fakt më pëlqejnë librat dhe kjo është ajo që çka dua të bëj. Pra ke gjetur rrymën e duhur, aty ku e gjen veten, apo jo? Po. Shenjë të ardhme në letërsi, për veten tënde? Është atë çka dua të bëj. Kam filluar të shkruaj librin tim të parë. Pse filluar punime të mirë, domethënë. Po. Dhe që është një libër si? Është një roman. Roman, atë që ti pëlqen edhe të lexosh. Dhe dua që ta vazhdoj këtë gjë, sepse e dua. Edhe përderisa e kam është një që të pëlqen, pra, e ndjen edhe brenda vetes. Në fakt, ti jetë në një periudhë të bukur të jetës, apo jo, sikur është adoleshenca, do të thoja unë. Dhe në një farë mënyre, ndoshta pjesa më e madhe e të rinjve të moshës tënde zgjedhin, kanë mundësi sot të bëjnë shumë gjëra, të cilat lidhen me trende në kohës, me kënaqësitë momentale të shoqërisë. Në fakt, si ke zgjedhur ti të jetosh, le themi, në këto kohë moderne, me ritmet, po themi, të shoqërisë tënde, dhe sa impenjim të merr. Se për shembull, të realizosh një libër, një roman, është një përgjegjësi e madhe. Besoj të merr një impenjim ndoshta të përditshëm. Ti ndoshta edhe kur shtrihesh të flesh në darkë, mendon për këtë libër. Pra, si ke filluar të jetosh, po themi, me krijimin e këtij libri të parë, kësaj krijese të parë? Atëherë nuk më ka penguar asnjëherë, sepse e bëj me shumë dashuri këtë gjë. Dhe le të themi që sa herë që më vjen ndonjë mendim në kokë, e shkruaj, marr ndonjë letër apo e shkruaj në telefon dhe kur shkoj në shtëpi e hedh tamam në kompjuter, por edhe nuk çdo gjë që unë bëj në përditshmëri ka lidhje me librin, sepse mund të përjetoj diçka që unë do ta hedh në libër. Pra është kthehet si padashur në një stil jetese, çdo gjë të fillon të shën ndryshe, jo si një gjë të zakonshme, por mundohesh ke zgjedhur tematikën për çfarë do të flasë ky libër, çfarë do të ketë në fokus, interesat e kujt do të mbroj, kujt do t'i drejtohet. Është histori dashuria. Kështu që do të lidhet, po themi,
me të gjitha kategoritë e moshave. Përsa ka histori dashurie brenda. Ndalemi pak tek tregimet e tua, Rigel. Ameba, apo jo? Është në proces tashmë për të botuar edhe për të ardhur në duar të lexuesve, ti e ke kryer procesin tënd krijues deri diku apo jo? Është përmbyllur, besoj. Është përmbyllur, është një punë që ka zgjatur gati 2 vite. Është përmbyllur, them, sepse në fakt kohët e fundit i kam shtuar diçka, pra deri në minutë fundit është ajo dëshira për të hequr dhe për të shtuar diçka pastaj. Në fakt nuk është aty, sepse duke qenë se është një libër me tregime, kam shtuar, nëse shtoj një tregim, nuk i lëviz ato që kam shkruar, sepse ato janë të mirë menduara, edhe nuk, edhe duket sikur nëse unë do t'i hej diçka është si një tull që po i iku do prishet i gjithë muri. Ajo që kam dashur të bëj me amebën dhe të tregoj nëpërmjet amebës. Dhe pse ameba? Do të thënë ta nisim nga këtu, pse ameba? Po, do ta shpjegoj. Në parantezë, unë e thash domethënë historinë e makaronave në pemë, që duket qesharake, por ka një grishje drejt fantastikes ose të mrekullueshmes. Ameba do të paraqesin pikërisht këtë, të mrekullueshmen, se letërsia si një akt shijimi. Ameba vetë, si tregim, i mëvesishëm tregon se si një njeriu, duke qenë se i largohet një vajzë që ka shumë, domethënë e donte, ka shumë të dashur, malli i tij fillon ta mbys. Dhe duke u kthyer tek ajo shpreha që më mblodh në gryk, ky mall mblidhet në gryk edhe kthehet në një ameb. Pra, kemi kalimin nga një nocion ndjesor, ndihmor, në një materializëm. Pra, ajo kthehet në gjallësë, në diçka të misht. Dhe është ajo të cilën ai përpiqet ta shkul prej aty, por që e di vetvetiu që ajo do të rikthehet prap. Dhe ai prap domethënë do të jetë në ndoshta edhe në gramat e fundit. Po të njëjtën gjë kanë edhe tregimet e tjera. Një tjetër është tregimi Hoje, i cili është marrë në arketipin e Biblës, historinë e Samsonit. Një djalë i krijohet një plag diku në brinj, merret brinja si krijimi i Evës. Edhe aty, pas disa ditësh, një blet krijon një hoje. Ai e shijon atë dhe pikërisht në atë stad ai fillon të shkruaj dhe të hedh atë të cilën ishte mbrumur, ishte gati ta mbyste, por ai nuk dinte. Pra kemi të procesit të shkruarit. Po kështu janë dhe tregime tjera, janë bazuar disa në disa sekuenca të Biblës ose të Kuranit, siç është Milingona. Pra nuk janë nga këto tregimet e thjeshta, Rigel? Nuk janë ndaj thjeshta. Duhet që nga shpjegimi ynë që nuk janë nga këto tregimet e thjeshta fare, domethënë, por ka një specifik brenda, ka një analizë të realizuar nga veti. Janë pak filozofike deri diku. Po, sepse edhe zhanri vetë tregimeve ndryshon. Sepse unë kam parapëlqyer që prozën edhe prozës t'i shtoj disi edhe eseistikën, esen. Dinarzadja është një tregim që flet më shumë për motrën e Sherezades, por në këndvështrimin analizues, një analizë letrare të saj, sepse unë besoj që nuk i është dhënë rëndësia e duhur. Në gjitha të Sherezade si emër, që dim çka bërë, nuk dim se çka bërë e motra. Dhe ajo, unë e mendoj ato si një çelës. Pra, po mos ishte ajo, Sherezadja s'do kishte ekzistuar. Edhe ndoshta do ishte prerë publikun ti për të mësuar. Dhe ndoshta se do i kishte ikur koka që natën e parë, pasi fjeti me Shariarin. Në thelb, edhe tregimet e tjera kanë edhe një marrëdhënie tjetër që unë dua t'i moshoj pak kësaj. Faktin marrëdhënies së mashkullit edhe femrës, grua burr, sepse është krijuar një stereotip, besoj që femra është ajo e ndjeshmja, femra është ajo që do dhe meshkujt janë disi... Ato kresa disi më të ftohta, më të ftohta, më të distancuara. Shpërfillse. Nuk është kjo. Edhe tek ameba, edhe gjithë tregimet e tjera shfaqet. Që ta mbyll pse, por edhe për mos të treguar që unë jam kundër femrave apo çfarë. Nuk po bën lëvizje maskiliste, domethënë. Jo, nuk po bëj dhe nuk është ky synimi, sepse çfarë është gruaja në thelb, do ta tregoj vetëm me një shembull të tregimit fundit, që duhet shtuar amebës, një bisedë kur flitet për gjëgjëzën që bën Sfinksi e Dipit. Të gjithë e dim që Sfinksi
thoshte këtë gjë gjës dhe nëse nuk e gjeje, ai do të vriste, do të hante, dhe ndërkohë vjen i huaj, ky Edip, që e zbulon. Pa dyshim janë pyetjet që çfarë i ka thënë ai si gjës dhe çfarë i tha ky si përgjigje. Mendoj që në një kontekst ku në këtë mitologji greke perëndit ishin më kryesorët, bëhej gjithçka prej tyre, edhe tridhat më të mëdha, pa dyshim që edhe pyetja do të ishte në lidhje me ta. Dhe unë mendoj që Sfinksi duhet të ketë bërë një pyetje të atill. Mbëdhe dhe nënqell cila është perëndia më e madhe ose më e fuqishme. Dhe të gjithë të ndjerët duhet të kenë përgjigjur Zeusi, Poseidoni dhe kësaj përgjigjet e tyre kanë qenë disi sociopolitike, por kjo është trajtes tjetër. Besoj që Edipi ishte i vetmi dhe i gjeti që përgjigjen e tij ishte gruaja. Dhe ky është i gjithë thelbi. Pra, gruaja, por me shumë probleme në pas. Naturisht. Nuk ka si të ndonë ndryshe. Në fakt, shoh që të zhdashur shumë energji, shumë kohë, dhe tani me kaq sa që ti na tregove, kuptoj pse të kanë marrë këto tregime 2 vite kohë, apo jo, për të bindur, për t'i saktësuar dhe për t'i bërë gati në këtë proces, le themi, dhe për qenë afër lexuesve. Një lexuesi, po themi, të kultivuar me letërsinë referohen këto tregime, jo ati lexuesi të thjesht? Pa dyshim, sepse e keqja e këtyre tregimeve ndoshta disi është sepse ka referenca. E pra, pikërisht. Dhe një lexues ndoshta a priori duhet edhe t'i di këto referenca të cilat shkojnë disi larg. Por ose ti do të ngacmosh, pastaj për t'ju kthyer këtyre referencave dhe për t'u mësuar. Sigurisht. Por jam tek përsëri qëndroj të parës që për atë që nuk i di dhe nuk i njeh referencat, letërsia si akt shijimi dhe mrekullimi, sepse ato duhet të shijojnë, pavarësisht nëse ti i di historitë e tjera. Jam me Cindy Begon dhe Rigel Rizaj, duke folur edhe për raportin që ato kanë në lidhje me letërsinë. Në fakt, në këto vite ku ti je përfshirë, Cindy, të duket një rrugtim i lehtë, i vështirë, ku të duhet ndoshta të kalosh, le themi, disa hallka për qenë një letrare e vërtet e të ardhmen, si të duket e ardhmja e lidhur me letërsinë? Se besoj ke mbritur edhe në këtë pikë të analizës. Mendoj se varet nga gjendja jote emocionale. Pra, nëse ti je mirë, atëherë dhe shkrimi do të jetë i mirë. Nëse ti je keq, jo se shkrimi do të jetë i keq, por do të ketë ndjenja të këqija. Pra nuk mund t'jesh e ftohtë kur shkruan, po themi, thjesht të shkruash edhe mos përfshish gjendjen tënde emocionale. Në fakt, të bësh letërsi në Shqipëri është gjë shumë e bukur, her pas here krijohen mundësira, po themi, për të rinjt, hera herës ka ankesa se të rinjt nuk do të gjejnë hapësirat e duhura për të promovuar. Besoj këtë hallk ju e keni marrë parasysh apo jo. Në një farë mënyrë, Cindy, jam kurioze të di si e mendon ta qash, po themi, tregun e letërsisht të identifikohes. Çfarë mendon se duhet të ketë një person që shkruan për t'ja dalë mban dhe për t'u identifikuar, sepse në fundit mund t'jenë shumë emra, apo jo. Edhe të moshës tënde që kërkojnë të shkruajnë, të depërtojnë. Çfarë e bën ndryshe pra një të ri që identifikohet për shkrimet e tij? Mendoj se duhet të jetë real. Unë mendoj që me librin që do bëj, në një farë mënyre do eci në këtë rrugë. Do jesh e vërtet. Po. Dhe do vazhdoj kështu në të ardhmen, sepse në qoftë se nuk është se ti do studiosh tregun, po themi, do shoh çfarë është më komerciale, se dhe letërsia në vetvete është komerciale. Për shembull, ne shohim emra autorësh të mëdhenj, të cilët na serviren nga shtëpitë botuese në mënyrë të vazhdueshme dhe ne joshemi për t'i blerë se i shohim ndoshta në internet. Nuk e di, ti je komercial, nuk më dukesh fare komercial, Rigel. Besoj je shumë përzgjedhës. Në fakt, as pak komerciale dhe është problemi. Problemi i sotëm. Ke lexuar një libër komercial? Pa dyshim. Sepse ti dëshiron t'i njohësh, le themi, të gjitha zhanret. Unë jam i mendimit që duhet lexuar çfarë do lloj letërsie. Ndonjëherë dhe ajo që etiketohet si e keqe, ndonjëherë dhe ajo që e atij që ne nuk e pëlqejmë a priori. Por duke qenë se unë përgjithsisht lexoj një letërsi të përzgjedhur, vjen një stad që i thua vetes drejt që të hajt duhet lexoj diçka thjesht ose sa për të kaluar kohën. Besoj kështu e ke nisur apo jo?
Për shembull, kur kanë qenë lidhjet e tua të para me leximin, me librat? Në fakt, mbaj mend prindrit e mi kam pas bler disa libra për fëmijë. Një nga të parët që unë i kam në shtëpi, nuk e mbaj mend kush ka qenë i pari, eksakt. E ke ruajtur, domethënë. Po, i kam ruajtur, i kam gjithë librat. Por i pari fare ka qenë Ujku prej kashte. Autori është nga Tropoja, sepse unë jam me origjinë nga Ndej, por më duket se jetonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte një gjuhë e shkruar në gegrisht, në vargje, po ishte shumë e bukur. Vështirë, domethënë, që në fillim. Po, por më ngjiti sepse ishte në kontekstin tim. Pastaj kanë qenë Terkucat, Liza në botën e çuditërave. Duke u rritur e duke bërë edhe përzgjedhje të reja të librave. Për shembull, lexoj libra ti me histori dashurie, ato historitë e bukura, ato librat limonat. Besoj se pak kam lexuar. Por nuk, domethënë me histori dashurie, edhe librat, domethënë gjithë letërsia është e tillë, ka një romancë brenda. Edhe nuk është e thënë që një libër me histori dashurie duhet të jetë një libër i thjeshtë. Mirë, unë kisha fjalën për këto libra që mund të lexohen nga kushdo. Ka gjithë, për shembull, disa libra që ti mund t'i lexosh, unë besoj disa nga bashkëmoshatarët e tu as nuk do t'i kuptonin, sepse ti je rritur apo jo, e ke zhvilluar veten tënde le temi me këtë lloj letërsie dhe me këtë lloj specifike, ndërkohë që një tjetër që ndoshta e ka patur kontaktin e parë me librin para 2 vitesh, apo jo do ta kishte të vështirë. Unë besoj se është mbrumje vetvetishme. Nuk është se desha unë dhe e shkruaj, që t'i rikthem edhe vajzës. Unë mendoj që duhet jesh i vërtet. Pra, si duhet të çajmë tregun, nuk do ta mendosh fare. Sepse nëse e mendon këtë, je futur në një kurth me veten. Mirë, mund të jetosh me letërsinë duke konsideruar atë profesionin tënd? Apo duhet të mbetet në fazën e pasionit? Realisht nuk e kam menduar kaq gjatë, nuk jam futur, ndoshta sepse zhgënjej me veten. Sepse është në Shqipëri, sidomos. Në Shqipëri flasëm, prandaj pyesëm për duke qenë se unë kam qenë disi më brenda librave, në marrëdhëniet edhe me botues, unë e di se si është tregu edhe është vërtet e vështirë. Për çdo krijues të ri. Ajo çfarë mendoj unë duhet ketë një krijues të ri i ri, është që mos jetë përsëritës. Mos jetë përsëritës në lidhje me letërsinë e cila është bërë gjerë më sot. Dhe duhet si jetë njërisi. Ti ke autorë të mëdhenj të cilëve u referohesh edhe në momentin për shembull ku ke realizuar dhe ke krijuar tregimet e tua, ke disa pika referimi ndoshta ku të pëlqen të bazohesh, jo ti kopjosh, jo të bësh diçka identike. Përgjithsisht, unë shkruaj duke u bazuar edhe në libra, por edhe duke marrë librat e parë, primordial që janë Bibla dhe Kurani, duam apo s'duam, duke i parë disi më thellë. Në çastin që unë kaloj në analizë të atij pasazhi dhe zbuloj diçka, këtë e marr dhe e trajtoj, duke krijuar një letërsi. Nuk është se ndikohem, nuk e di ndoshta të ndikohem nga autor, por kam autorët e mi të parapëlqyer, siç janë Marquez, Salman Rushdie, të cilët janë autorë që kanë sjellë risi me shkrimet e tyre. Sidomos nga pikpamjet stilistike të tekstit. Që ti e kishe me shumë merak të pjesë, apo jo? Po dyshim, sepse ajo është letërsia. Duhet ta përpunojmë gjuhën. Sepse vëre në këtë kohë mediatike, gjuha është varfëruar tejet. Edhe detyra një shkrimtari kjo është të mbaj gjuhën dhe ndoshta dhe të rikrijoj. Të rikrijoj shprehje, struktura të tjera. Ti e ke patur besoj me shumë merak edhe në tregimet e tua për te mesazheve, për te analizave që ke bërë, gjuhën e përdorur apo jo. Pra, ata që do të lexojnë amebën, tregimet e tua, do të gjejnë edhe një gjuhë të mirë menduar apo jo dhe të përpunuar njërë drejt të proces. Po, dhe vjetëre që në fillim, madje sepse është një gjuhë e përpunuar, ka fjalë të cilat nuk janë huazime, sa më pak, ndoshta, dhe ka kaluar deri aty sa janë krijuar fjalëforma të reja ose edhe neologjizma deri diku. Por të gjitha duke u bazuar në një farë logjike. Nëse do të pranohen apo jo, ky
Ky është diskutim tjetër dhe nuk i përket më lexuesit. Kjo është pjesë, po. Sigurisht kjo është një pjesë tjetër. Aty ti e ke kryer procesin tënd dhe ka në dorë lexuesi. Ta zgjedh apo jo, të gjej veten apo jo, sepse ti je koshient dhe i ndërgjegjshëm që do të referohet një lexuesi disi më të sofistikuar dhe të veçantë, jo atij lexuesit të përgjithshëm apo jo. Duke qenë se ka këto analiza brenda. Në fakt, çfarë ka ndodhur, po them, me lexuesit e shkrimeve të tua, Sindi? Sa reagime ke marrë ka bashkëmoshatarët e tu, duke qenë se ti ke zgjedhur një formë shumë koherente të funksionosh online, aty ku edhe komentohet, edhe ku komplimentohesh, edhe ku kritikohesh ndonjëherë. Më thuaj pak, cila nga këto shkrimet e tua ka krijuar, po themi, dhe reagimet më të forta, qoftë nga shokët e shoqët e tu? Atëherë nuk ka qenë diçka që nuk pritej, sepse një vajzë e moshës time, edhe në që se shkrua nuk i publikon. Mendoj që ka pasur reagime të mira për shkrimin e Jane-Eyret, edhe kritika sigurisht, por dhe mua personalisht e ka qenë shkrimi që më ka pëlqyer më shumë, tek vetja. Pra, arrin ti veçosh deri diku apo jo? Nga të gjitha shkrimet e tua, konsultohesh shpesher, po themi dhe me profesionistë të tjerë, edhe më njerëz të fushës në lidhje me shkrimet e tua, duke qenë se ti the je rritur brenda një ambienti ku libri ka qenë një pjesëtar i rëndësishëm i familjes, do ta quaj unë në rastin tënd, të pëlqen të konsultohesh her pas here, pra ke pikë pyetje brenda vetes përpara se ta përfundosh dhe ta konkludosh? Më pëlqen shumë të dëgjoj, dhe edhe pse jam rritur vazhdoj akoma të rritem në një farë mënyrë me njerëz të tillë, dhe sa herë që më jepet mundësia jam shumë e lumtur që të marrësh, po themi, pak eksperiencë. Arrit të marr diçka. Do të jetë letërsia profesioni yt mendon apo ke zgjedhur do bësh diçka tjetër në të ardhmen përveç se letërsia do të jetë një kënaqësi? Mendoj që letërsia është zgjedhja ime, por pse jo edhe diçka tjetër. Letërsia është diçka e imja. Është e para në listë, pra. Por, ke dhe pasionet të tjera, apo jo? Pasionet të cilat, ndoshta kur të vi koha për të ndjekur studimet e larta, do t'i saktësosh, apo jo, me veten tënde. Ndërkohë ti ke zgjedhur her pas here edhe të punosh, apo jo? Duke qenë dhe studimet e tua lidhen pikërisht me gjuhët e huaja, ti ke përfunduar rigel, apo jo? Dhe ke punuar edhe si përkthyes në bashkëpunim me shtëpi botuese, pra shoh që edhe puna jote e dytë, nëse mund ta quaj kështu, deri diku, ose profesioni yt lidhet sërish me librat, apo jo? Të tilleshe rrugtimin tënd, jetën tënde edhe në vazhdim me librat? Nuk ka ndonjë profesion tjetër ku do ta shëm rigelin dhe ti themi ti po bën këtë gjë për shembull? Besoj se po. Me librat padyshim, por nuk e di, domthon për të ardhmen ke ende për të zhvuluar të vetja? Kam disa dëshira të mia që edhe nëse nuk lidhen drejt për drejt, kanë një farë lidhje indirekte me të. Mua më pëlqen shumë të merrem edhe me studime, pra të studioj këto tekste ose fenomene sociologjike, edhe t'i jap ato. Nuk është se mjaftohesh për të marrë një informacion për veten. E mendoj veten ndonjëherë gjithmonë para një auditori, në cilin unë jap një ligjërat për të thënë diçka, sepse mendoj që gjithmonë ka diçka për të thënë, që ose nuk thuhet, ose nuk zbulohet akoma nga të tjerët për të thënë. Sa shpesh e gjen veten duke bashkëbiseduar me bashkëmoshatarët të tu në lidhje me këto tematika, në lidhje me këtë pasion tëndin? A ke shok dhe shoqe që mirë kuptojnë, po themi, edhe arrin të kuptojnë plotësisht këtë rrymë që ti ke ndjekur? Atëherë, këta ndahen në dy kampe. Ata që e kuptojnë dhe me të cilët unë flas shumë lirisht, por janë aq të pak sa se dia del dora me u numëru. Ndërkohë që janë miqtë e mi, të një klani tjetër, le ta quajmë më të gjerë, të cilët kanë frymën e solidaritetit. Pra, i pëlqejnë ato që bëj, janë mbështetës, por jo detyrimisht i kuptojnë. Edhe jo detyrimisht ata mund të thonë diçka. I ke ngacmuar me tregimet e tua edhe pse nuk kanë dalë nga procesi i botimit, paraprakisht, po themi, për të provokuar dhe për të parë çfarë reagimi do të kesh edhe më pas? Duke qenë se një pjesë, 2-3 prej tyre janë votuar, këtu edhe në Kosovë, madje unë kam shkruar edhe në të përditshme kritik letrare, i kanë lexuar. Përgjithsisht i kanë pëlqyer, por
nuk dua ta fshej që kanë qenë nga ata që si kanë pëlqyer fare, edhe më kanë ardhur edhe çike shkruajt këto gjëra, domethënë. Çfarë janë këto, domethënë? Çfarë janë këto? Sepse dhe unë i kam kuptuar. Unë e bëj këtë që kur shkruaj nuk pyes kënd, a e bëra mirë, a e bëra keq, por atë pëlqen apo jo. Dhe si të këto dyja palët unë shikoj edhe analizoj me veten time se çfarë duhet, dhe kush është e mirë apo kush është e keqe. Pra unë vetë vlerësoj disi duke dëgjuar. E qartë. Dhe edhe kur janë negativ. Jo, është e mirë kjo që në fakt të vlen ty personalisht për krime të reja. Pse tregime? Pse tregime? Dhe pse jo roman, për shembull, se Sindi? Ndoshta ato kanë ardhur më para, dua të bëj një parantezë shumë të shkurtër. Është përmendur tregimi i Uruguayt si një nga tregimet më të mrekullueshme, por më i shkurtri. Tregimi është vetëm një fjali dhe thot, kur ai u zgjua, dinosauri gjende ende aty. Borges edhe nobelisti Mario Vargas Llosa e kanë marrë këtë tregim dhe kanë filluar kanë analizuar që pse ky tregim është tregimi më i bukur që është shkruar në historinë e njerëzimit, thot Llosa. Kurse Borges pastaj hyn në disa kleshka më të thella. Sepse është shumë i paqartë. Por mos thënë që është shumë i shkurtër, a është ky tregim, sipas konvencioneve. Është i paqartë sepse nuk dim për kë po flitet, nuk dim që çfarë ka ndodhur para gjumit, çfarë ndodhi ndërkohë gjumit dhe çfarë ndodhi më pas. Dhe besoj se kanë rënë të gjithë në një kurth, sepse ata nuk e përmendin, ata e përmendin personazhin për cilin flitet si njeriu. Domethënë ai. Pyetja ime që unë shtroj dhe besoj që ata janë ngatruar disi është kush tha që është njeri, sepse edhe kjo është e paqartë, nuk dihet nëse flihet. Edhe ti brenda kurthit, domethënë. Po, sigurisht. Por në një tjetër aspekt, duke provokuar dhe ngacmuar një tjetër aspekt. Dhe tregimi, sepse tregimi mbart të mrekullueshme, por mban dhe vështirësinë, vështirësinë e masës së tij, sepse një tregim duhet të jetë i shkurtër. Tregimet e amebës përgjithsisht më i shkurtri është një faqe e gjys. Më i gjati diku te 5. Pra, në kaq pak ti duhet thua shumë, dhe aty është e gjithë përballja jote me veten. Sepse një roman të lë shumë hapësira për të rregulluar ndoshta edhe gabimet e tua, ndërsa një tregim jo. Pra, duhet jesh më strikt, më decisiv tek romanet. Sindi, ke patur, ke autor të preferuar që ndoshta i rikthesh her pas here veprave të tij, apo mundohesh të jesh, le të themi, jo selektive dhe të lexosh sa më shumë nga autorë të ndryshëm për të përfituar nga veprat dhe mesazhet e tyre? Në fakt nuk kam ndonjë autor konstant që të gjithë më pëlqejnë përderisa i lexoj, por më pëlqen që të lexoj letërsi të ndryshme, pasi çdo kush jep diçka të re. Dhe një autor, në qoftë se do rria konstante një autor, ai do kishte po të njëjtën formë të shkruarit. Edhe ti do zhvillohesh në të njëjtën drejtim. Kështu që të pëlqen, pra je në një fazë ku ndoshta ngacmohesh nga titulli, ngacmohesh nga sugjerimi që t'i jep dikush për një libër, si e bën edhe për zgjedhjen e librave, sepse ne jetojmë në një kohë ku ka një mori titujsh, një mori autorësh shqiptar dhe të huaj, si e bën për zgjedhjen? Më shumë ngacmohem nga titulli. Nga titulli. Pra, biem dakord që titulli është një joshje apo jo e menjëhershme, shumë i rëndësishëm. Ti e ke menduar titullin e librit që po realizon apo e ke lënë për në fund? Jo, e ka lënë për në fund. Për në fund. Se ka për shumë autorë cilët unë i kam në studio dhe thonë, titulli është shqiptari dhe mbi të zhvilloi historinë, ka të tjerë që ndërtojnë gjithë historinë dhe titullin e lënë të fundit. Edhe kjo lidhet me një aspekt personal. Ameba si ka ardhur për shembull? Ameba ka ardhur në fakt ka ardhur si mendim. Ka ardhur si gjendje shpirtërore, duhet ta them këtë, domethënë e imja personale. Dhe e vendose në fund pastaj? E mendova që kjo që kam këtu i vura emrin e amebës dhe pastaj ajo erdhi duke u përpunuar. Pra të ka ndodhur që të vinë në fillim titulli, apo jo? Dhe pastaj të zhvillohet, po themi, e gjithë letërsia jote. Unë jam shumë e lumtur që kisha sot, edhe vërtet uroj që rrugët tuaja të ndriçohen edhe t'ja dilnin banë që edhe ndoshta në një terren vështirë si Shqipëria, ku ende nuk ka
po themi hapësira konkrete për t'i motivuar të rinjt, juve t'ja dilni të identifikoni dhe të bëni letërsi të mirë. Sindi, unë të falenderoj shumë që ishe me mua sot dhe do të më pres kur të realizosh librin, apo jo, ta kesh përfunduar këtë roman i cili do të vi për lexuesin edhe natyrisht shpjegimi do ta marrin në kohën kur do të vi përfunduar. Ameba shumë shpejt, kur pritet të ndoshta? Dhe më thënë, për verën bëhet ameba, lexuesit të shkojnë në plazh të lexojnë ameba, apo do duhet presin shtatorit? Duke qenë se jam në një fazë që unë nuk dua ta them, jemi duke pritur një përgjigje, edhe në bazë të saj, diku nga korriku, pas korrikut, mund ta kuptoj edhe unë më qartë. E qartë. Pra le ta quajmë në proces, gjatë kësaj vere. Domethënë është në një shtëpi botuese, por jemi duke parë mundësit. Okej, do uroj të vi sa më shpejt edhe sepse kam përshtypjen sa më shumë të zjas ky procesi ti shton nga një tregim tjetër. Apo jo? Me siguri sepse jam duke menduar edhe diçka tjetër. Tigërina që më tregoi pak më parë që mundohem të shtojmë pastaj. Ju uroj suksese dhe faleminderit. Që ishit me mua sot edhe me publikun për të parë këta talente të rinj, të cilët kanë zgjedhur një pjesë të energjisë së tyre ta referojnë edhe t'ja dedikojnë letërsisë me shumë të drejtë, si një hapësirë shumë e bukur, dhe që jam e bindur, njerëzit që duan mund t'ja ndalin në banë të arrijnë pikësunimet dhe qëllimet e tyre.